ishte viti 1963, disa qindra kinezë në Shqipëri posileshin aty ashtu si rusët sileshin në Kinë 8 vjetë më parë, duke mbajtur kokën ullur nga syte kurreshtarëve. Shkretimi rrugëve ishte i frikshëm, në çdo kryqëzim qëndronte vigjilent një polic rrugor me uniformë të bardhë, i gatshëm për drejtuar një fluks automjetesh që nuk vinin kurrë. Një herë në çdo 5 minuta, ndoshta një kamion i vjetër ngjyrë të gjelbër që kalonte rrallë në krahët e tij, do të shfaqej duke kërcitur dhe gërhitur në rrugë. Në intervale edhe më të rralla, do të shfaqej një autovetur ngjyrë të errët, zim, me perde të mëdha, që lëviste me ndonjë detyrë zyrtare misterioze. Në të gjithë Shqipërinë sot, siç më thanë zyrtarisht, nuk ekzistonte asnjë automobil privat. Poshtë bulevardit Shqipëri e Re, poshtë sheshit Skënderbej, ku statuja e madhe e Stalinit shkëlqente nga ndriçimi llambave e pankartave ku shkruhej "Jetë të gjatë për udhëheqësin kryesor Enver Hoxha", që drejtonte shtetin e punëtorëve, duke i se Tirana kishte rënë në një udhkryq ku sundon të një varfëri gjithë një në rritje. Aty ku të ne kje gjithë të rritnin të nxeret dhe kazan të tyre, shëtishtin ata shqiptar të varfër, që nuk mendohej të shkute shikur i ashtë asa jetese folklorike dhe fetare gjithashtu. Gjysma e popullit vishej me stilin e zbet të një proletariati normal urban, por gjysma tjetër, pas një loj vedije, vërshonte në veshjen e bardhë si makedonasit, xhubletin e qëndisur dhe pantallonat gjigande të gjera të malësorit musliman. Shqipëria duhet jetë një nga vendet e pakta të mbetura, ku ajo që njihet si kostumi popullor e vishet në fakt vetëm nga fshatar. Burrat shqiptar ishin të pashme në dukje të egër, kishin një zakon të veçantë e simpatik, atë të mbajtje së luleve në gojë, si që veshin të tjerët butoniera. Shumë herë dikush do të ndeshej me tipa me portrete të egra, me mustaqe të errëta, nga buzët për buzët të cilit dilte një trëndafil ose një spërkatje dorëzonjë. Një herë jashtë Tiranës pash një rojtar të turbullt në një gardh me tel, i cili kishte futur një tufulesh fushore në krypën e karabinës së tij. Problemi i parë dhe shumë serios me cilin hasa ishte ai komunikimit. Shqiptarët flasin një gjuhë që më dukej shumë e vështirë dhe pakapërcyeshme, një lloj turqishte të torturuar me komplikime të rënda slave, në asnjë mënyrë për të marrë vesh brenda natës. Ajo ka një alfabet prej 36 kronjash, me 7 zanore dhe 29 bashtinglore. Edhe pse Shqipja mund tjetë befasuese, pak njerëz dukej se flisnin shumë më tepër. Meqense grupi ynë turistik kishte originën nga Gjermania dhe ishte kryesisht gjerman, përkthyes i afruar fliste gjermanisht, gjë që nuk ishte dobishme për mua, pasi gjermanishtja ime nuk është as pak e mirë. Nuk takova asnjë që fliste një fjalë anglisht. Një ditë pas mbritjes son, i dërgova një telegram shumë të shkurtër gazetës në Londër, në të cilën po kontriboja. E dërgova në mënyrë zakonshme përmes tavolinës hotelit, edhe ndërsa qëllimi i tij kryesor ishte thjesht jepte adresën time. Mendova se nuk mund të bënte ndonjë dëm të veçantë, nëse do të ishte e shtruar në terma që Republika Popullore e Shqipërisë nuk mund ta kundërshtonte atë. Mbi të gjitha kishte një vlerë lajmi në ardhjen e tuajve perëndimor në Shqipëri, dhe kjo ishte piknisja ime. Ajo që nuk e kisha parashikuar ishte reagimi jashtëzakonshëm i tyre. Pas një komunikimi shumë gjuhësh, më dhanë të kuptoja se telegramin ishte konsideruar i pakëndshëm, jo miqësor, përçmues, se kishte nën tekste me frymë fashiste, gjë e cila ishte një shkelje patolerueshme e statusit tim si vizitor. Mua më dukej kaq befasuese sa arrita në përfundimin e një keqkuptimi të pakuptueshëm. Për çfarë konkretisht kundërshtuan ata? Termat që përshkruaj Republikën Popullore të Shqipërisë natyrisht ishin mjaftues, por unë protestova me një farë mosbesimi. Fjalët që përdora në përgjithësi nuk u konsideruan si armiqësore, si garant i vogël, krenar, i izoluar. Kjo është ajo që ata i kishte skandalizuar, pra fjala që kisha përdorur, si vend i izoluar. Në këtë kohë bizeta po shkonte drejt absurditetit. Në rregull, thash, keni drejt. Kështu që e pranoj se kam pasur të pavend mesazhin që kam dashur të përcjell. As pak u përgjigjen ata, që më survejonin e kontrolloni. Gjithçka që kishte ndodhur ishte se punonjësit e postë telegrafës që lexuan telegramin me vigjilencën e tyre ishin aq të indignuar nga teksti i tij, sa që refuzuan ta transmetonin atë.
Për më tepër, më mirë të mos më kapnin duke u përpjekur të dërgoja më telegrame të mira apo të këqija. Dhe për më tepër, me të vërtetë ata kishin vendosur një viz daljeje në pasaportën time dhe nuk u interesonte fare se sa shpejt e përdora atë. Si fillim pyeta nëse grupi ynë turistik mund të jetë i sy për rreth Universitetit Tiranës. Dhe kjo u rat akord me një gatishmëri befasuese. Universiteti ishte në fakt ndërtesa më imponuese në qytet dhe u përshkrua me një farë krenarie si një monument për demokracinë popullore, që ishte vendosur në këtë vend që nga mbarimi luftës. Në të vërtet kishte një pjesë të madhe të Shqipërisë, që ishte si Rusia viteve të pas luftës. Problemi kryesor në këto rrethana, përveç gjuhës, pranisë përhershme të përkthyesve, është se të vetmet pyetje që vijnë në mendje janë ato të sikletshmet, në një lloj gjuhe franko-gjermane. Fillova minimalisht të depërtoja duke i pyetur: pse ndjeni ju personalisht këtë neveri ndaj qeverisë sovjetike? Ishte një pyetje, por duke qasë se Hrushovi në një farë mënyre u kishte premtuar grekëve të mbështeste pretendimin e tyre për epirin e veriut, që për ta ishte Shqipëria Jugut. Ai kishte rënë dakord që të mbështeste Titon, edhe të gjithë e dinin se çfarë ishte ai. Por pyeta, ndërkohë që kinezët ishin një popull i madh dhe i fuqishëm, a nuk ishin shumë larg? Jo, than ata, nuk ishte shumë larg. A nuk ishte e mundur pra ndallimet disi më të mëdha dhe më të ndërlikuara midis Moskës dhe Pekinit, që Shqipëria të përdorej si marionet, madje edhe si një frut vjeshte? Jo, nuk ishte, u përgjigjin ata. A nuk ishte paspjegueshme që herdha vonë ky komb i vogël i paepur do të duhej të pajtohej me dikë, qoftë edhe për të mbijetuar? Jo, nuk ishte, thoshin ata. Debati fillimisht ishte pa shumë akuza reciproke, por së shpejti u acarua shumë. Të nesërme na futën të gjithëve në një autobus, na zbritën në portin tetar Durrësit dhe na lanë atje. Nuk do ta shihja më Tiranën. Durrësi, Durrazo i ditëve italiane, është nga vendet vërtet të lashta të Evropës. Ishte Epidamus i grekëve, Dyrakuaj i romakëve. Kishte qenë kryeqytet i dinastisë ilire të Taulandëve. Kishte qenë pikërisht zbarkimi nga kur romakët kolonizuan Evropën lindore, porta për në Ballkan. Pothuajse çdo dorë huaje kishte kapur Durrësin, e kishte zhvilluar, e plaçkitur, e kishte lënë. Që nga bulgarët, serbët, ostrogotët, spanjollët, venedikasit, turqit, italianët, tani dukej sikur askush nuk kishte dashur të shqetësohej më. Siç doli do të shihja pak nga Durrësi. Për një ose dy orë ndaluam rrugës dhe pim një uzo në një kafene pranë portit dhe shëtitëm drejt mureve masive të imbushura të kalasë vjetër bizantine. Një vargi gjatë vajza shtë vogla unë gjithë në rrugë për në shkollë, të gjithat veshura në mënyrë identike. Dyqanet ishin jashtëzakonisht të zymta, duke afruar për shitje pak gazeta, revista dhe libra me përmbajtje marksiste-leniste, si dhe ëmbëlsirat pluhurosura. Po i thuaj se gjitha ushqimet, duke i se shiteshin në mapo, duke i se përbëhej kryesisht nga fruta dhe peshki konservuar. Ishin prietimet e gazetarit angles James Cameron në vendin ton, botuar në revistën The Atlantic në 1963 edhe publikuar nga Shqiptarja.com, referuar memorie pikal. Por mos harroni, Shqiptarët ishin të varfër dhe të trembur, sepse diktatura e proletariatit vigjilonte kudo. Faleminderit.